Ich freue mich sehr heute Abend hier bei diesem albanischen Fest. Jam i lumtur që jam i ftuar të marr pjesë në një krem të shqiptarëve. I uroj fat në këtë përvjetor të 15-tin të shoqërisë kulturore Dardania. Mund të them se punët na shkojnë mirë me që jemi duke bashkëpunuar me këshillin për të huajt nga të cilët marrim këshilla e sugjerime. Nga përvoja ime e gjatë, mund të them se probleme nuk kemi, me që 95% e popullit shqiptar këtu në Zvicër janë njerëz të vyshëm e punëtor e ata nuk sjellin probleme. Manifestimin e 15 vjetorit të formimit dhe punës së suksesshme të shoqërisë kulturore artistike Dardania në tërsi e përcolli televizioni vendor Germanofolos dhe përshikuesit e vet transmetoi një kronik të gjatë, pjesë nga e cila japim edhe ne. Për ne ka rëndësi të veçantë, sepse antarët tanë në rrethin zvicran jetojnë me dy kultura, do të thotë kulturën tonë që të mos e harojmë, por njëkohësisht të njoftohemi edhe me kulturën zvicrane. Në arkivin e grupit të vegjëlve ka edhe këngë zvicrane të cilat këndohen në kor. Në ushtrime dominon gjuha jo shqipe, por edhe ajo zvicrane. Kjo gjë që pam mban vlerë ari. Kjo do thotë se fëmijët mund të vizitojnë edhe klube të tjera në rrethin zvicran, sepse ata jetojnë pikrisht këtu dhe si njëra si tjetra kanë rëndësinë vet. Unë mendoj se kjo është diçka e mrekullueshme dhe mund të ndjejmë lidhjen që kanë mes vete, por siç thash, ata duhet të përpiqen të integrohen dhe pikrisht atë vullnet të integrimit unë mund të ndjej këtu. Aufgeführt von der albanischen Tanzgruppe Dardania. Am großen Applaus zu entnehmen kommt die Kulturannäherung beim Publikum sehr gut an. Auch dem Stadtrat Michael Künzel hat es gefallen. Mir gefällt so Ländlermusik ohnehin. Mua muzika e till më pëlqen ashtu kështu dhe mendoj se kjo është edhe një shenjë mirë që shoqëria kulturartistike Dardania ta ketë ushtruar një valle zvicrane. Valleja është mirëpritur nga publiku me duartrokitje, ku dominoi numri i shqiptarëve dhe kjo mund të jetë vetëm një lajm i mirë kur shqiptarët e pëlqejnë vallën zvicrane e cila luhet nga fëmijët shqiptar. Një nderim i dyanshëm dhe përkushtim për mërgatën tonë ishte prezenca e drejtorit të Radiotelevizionit të Kosovës Sulejman Shaqiri dhe antarit të bordit të Radiotelevizionit të Kosovës Shemsi Syla, të cilët u zëtuan se mërgata jonë nuk do të jetë e harruar për asnjë qast. Virtytet gazetarit janë e para që të shohë mirë dhe në preft e dyta që të dëgjoj me dhe mendje. Nga ajo që po shohë dhe nga ajo që po dëgjoj, erdhën konkludim se këtu po ndodhë një mrekulli. Kjo mrekulli quhet Shoqëria Kulturartistike Dardania, urime 15 vjetorin. Si drejtor i RTK-s, ajo që po ndodh sot këtu më obligon që gjithnjë e më shumë dhe më shpesh në këtë midis dhe midis e tjera, kudo në Evropë ku është diaspora jonë, të jenë sa më shumë prezente kamerat dhe mikrofonet e RTK-s. Unë ju premtoj këtë. Gjithashtu ju premtoj se do të ketë gjithnjë e më shumë informacion nga Kosova për atë që po ndodh dhe nuk po ndodh atje. Tash edhe njerë ju falenderoj dhe gëzuar. Qytetarët tanë që jënë këtu, punëtorët tanë që jënë këtu, nuk kanë qenë anash asaj, por e kanë kultivu e kanë majtë edhe në situata më të randa, por edhe në aspektet e tjera të ndryshme, të ngritjes, të shkollimit, të bizneseve që zhvillojnë këtu, si edhe të familjeve që i kanë në Kosovë, të familjeve që i kanë këtu, të shkollimit të fëmijëve, si dhe të gjitha brengave të tjera që i kanë qytetarët tanë që janë këtu, ata nuk janë numër i vogël, ata janë shumë, ata janë pasurie jona, si që kanë qenë edhe në të kalumën. Ande, obligimi jyni, ashtë, edhe nëse në të kalurën nuk i kemi dalë hakush, s'pa ku tani duhet. Ky bord i ri, ky menajment i ri i Radio Televizionit të Kosovës premton, por edhe ka obligim të realizoj këto synime që i ka. Synimet janë të qarta, të jenë pranë qytetarëve tonë, të jenë pranë vëllezërve tonë, të jenë pranë të gjithë atyre të cilët dhanë më të shtrejtën, dhanë pasurinë, por dhanë edhe kontributin konkret në të gjitha rrjedhat që ndodhen në Kosovë. Edhe sot,
ata duhet të jenë në qendrën e vëmendjes sonë. Edhe sot ata duhet ta kenë për krahin dhe për kujdesin tonë. Ne jemi të gatshëm dhe ne do ta bëjmë realitet këtë premtim që po japim sot. Ne jemi sot privilegjuar pse jemi sot në shtetar tonë, me të gjithë ata njerëz të cilët e dojnë artin, të cilët kanë mall të madh para dhe dhe të cilët përmes këngës dhe valleve e thonë shumë bukur, e thonë edhe atëherë dhe na shërbenin shumë fuqishëm në betejë, në fush luftimet e tjera, sepse valja kënga tyre ishte kushtrim për neve. Ata na frymëzonin edhe nga lart, sepse kishin mundësi ta ngritnin zërin edhe këtu. Kështu që ne kemi obligim edhe të detyrueshëm, sepse edhe këta janë shikues tonë, edhe këta janë kontribues tonë, që ne të kemi program, që ne të kemi radio televizion të pavarur dhe radio televizion publik. Që jetojnë, ose prindet që kanë fëmijët në Zvicër, të angazhojnë s'pari në shkollën gjuhën shqipe, të angazhojnë nëpër shoqatat që janë mjaft nëpër Zvicër, nuk jemi vetëm ne, domethënë Zvicra bile dallon prej shteteve evropiane, sepse ka jashtëzakonisht mjaft shoqëri kulturo-artistike, ku të gjithë të rritë mund të orientohen, të mësojnë, të flasin, të hecin dhe të vallëzojnë shqip. Dhe si e Dorendi, nuk munguan as mirënjohjet për antarët e vyeshëm dhe miqtë e shoqërisë kulturore Dardania, e cila do të merë kurajo që sa të shtohen vitet e krimtarisë, të shtohen edhe sukseset e tyre.